Mirëmbrëma të gjithë dhe të nderuar teleshikues, sot në emisionin 45 minuta do të vijojmë të ndjekim aktualitetin politik të ditës. Padyshim një nga ngjarjet kryesore të javës ka qenë letra e komisionerit për zgjerim, një letër drejtuar ndryshe kësaj radhe, jo politikës, por shqiptarëve, duke dhënë dhe arsyet që sipas tij e kanë sjellë këtë krizë politike, një bojkot i qëllimshëm i Partisë Demokratike dhe nga ana tjetër thirrja për të shkuar në zgjedhjet e 18 qershorit. Dhe nuk kishim si të mos intervistonim sot pikërisht ministrin e integrimit, një nga partnerët kryesore të qeverisë shqiptare në raport me negociatat Shqipëri-BE, zonjën Klajda Gjosha. Përshëndetje, mirëserdhe, zonjë Gjosha. Përshëndetje, faleminderit. Atëherë, besoj do të flasim edhe për fushatën tuaj, sepse ju keni kësaj radhe një detyrë më të vështirë, kryesoni Tiranën për LSI-n, edhe në mungesë të kryetarit legjendar të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por, fillimisht mbetemi pak tek kjo çfarë ndodhi dje me komisionerin Han. Ju jeni surprizuar me këtë letër që ai dërgoi dhe që për kryeministin Rama ishte e pazakontë? Nuk është çështje surprize, t'ju them të vërtetën, unë mendoj që ka qenë një reagim i ardhur pas disa javësh ku Bashkimi Evropian tentoi në fakt të gjente një zgjidhje midis politikës shqiptare, midis palëve, dhe për të dhënë mundësinë Partisë Demokratike po dhe gjithë opozitarëve për të qenë pjesë e zgjedhjeve parlamentare të ardhshme, pra që ne do të kemi pikërisht në muajin qershor. Dhe unë do t'ju thoja që ai ishte një moment i jashtëzakonshëm, që opozita kishte mundësi të pranonte ofertën me Kalister, së bashku me raporterin Flakenstein, të cilët të dy erdhën në Tiranë me një paketë shumë të plotë, dhe më lejoni të theksoj që në fakt asnjë opozitë në këto 27 vite nuk ka pasur ndonjëherë një ofertë të tillë për të qenë pjesë e kontrollit dhe monitorimit të zgjedhjeve, po pse jo për të bërë të mundur një proces zgjedhor demokratik ku të gjitha palët kanë mundësi të kontribuojnë. Ai ka qenë një moment kyç dhe për të gjithë ne jemi ndjerë të keqardhur që nuk patëm një zgjidhje dhe nuk patëm asnjë dialog real edhe në ato momente me spalve për të pranuar ofertën dhe më pas për të vazhduar në mënyrë më korrekte gjithë procesin zgjedhor që do duhet të na ndiqte. Dhe besoj që ky ka qenë edhe arsyeja e një reagimi të tillë dhe nga Bashkimi Evropian, sepse të ofrosh gjithçka më pas patjetër që do të ketë edhe reagime. Në fakt, komisioneri Han e thotë dhe në letër, bëm gjithçka që kishim mundësi për t'i ofruar opozitës, por nuk u pranua dhe thot dhe arsyen tjetër që PD qëllimisht po e bën këtë bojkot për të mos marrë pjesë në zgjedhje. Jeni dakord me këtë vështrim të Han? Unë nuk mund të prononcohem dhe nuk e di nëse ka një bojkot të qëllimshëm apo jo. Por ajo çka është për të theksuar është fakti që gjithmonë duhet gjendur mundësia e një dialogu të mundshëm midis opozitës dhe majorancës. Unë besoj se gjithmonë është majoranca ajo e cila duhet të ofrojë më shumë dialog, duhet të ofrojë mundësi që palët të kenë mundësi pra zgjedhjeje dhe për të dhënë zgjidhje gjithë kësaj krize politike në të cilën ndodhet sot vendi. Dhe mos harrojmë që në fund fare askush nuk do të pyesë më se kush e ka fajin. Apo kush e ka shkaktuar këtë krizë politike në Shqipëri. Do të jenë shqiptarët, ata që do të marrin atë dënim të pamerituar, le ta quajmë, dhe shqetësimi i më i madh është mbi qytetarët shqiptar, është mbi të ardhmen europiane të vendit, por mbi të gjitha për stabilitetin e vendit dhe për legitimitetin e institucioneve që do të prodhoi zgjedhjet pa opozitën. Okay, do të flasim dhe për integrimin, sepse edhe mua më intereson shumë si temë në këtë situatë. Askush nuk po flet për integrimin evropian, që ka ngecur për shkak edhe të disa rrethanave në Europë. Megjithatë, mbetemi pak tek kjo ofertë e Bashkimit Evropian. Ju mendoni që mund të ripërsëritet dhe a duhet ta pranojë Partia Demokratike këtë ofertë nëse do të bëhet sërish? Në radhë të parë, e rëndësishme është që ajo ofertë të vazhdojë të qëndrojë në tryezën e dialogut. Po. Duke qenë se është bërë një herë si ofertë, unë mendoj që duhet të jepet shansi opozitës që ajo ofertë të jetë aty për të ridiskutuar dhe mundësisht të për të pranuar nga opozita shqiptare në mënyrë që procesi zgjedhor të vazhdojë implementimin e
implementimin e saj dhe që të shkojmë në zgjedhje të lira dhe të ndershme, të monitoruar nga gjitha palët dhe të konsolidojmë demokracinë e vendit, sepse zgjedhjet pa opozitën do të thonë një demokraci edhe më e brisht se sa kjo që kemi pasur deri tani, një demokraci e cila do të vihet në pikpyetje të madhe si nga populli shqiptar, por edhe nga vetë ndërkombëtarët. Zonja Gjosha, ju keni patur kontakte gjatë kësaj periudhe krize me zyrtarë europian përfshirë këtu dhe Han dhe cili është mendimi i tyre? Ka një lodhje nga zyrtarët e BE-s për këtë që po ndodh në Shqipëri? Kontaktet kanë qenë gjithmonë të shpeshta. Po. Por duke qenë një vend i cili kërkon të negociojë me Bashkimin Evropian, po. Është një rëndësi e madhore që politikanët shqiptarë të tregojnë një maturi, të tregojnë një pjekuri politike, të vënë në dispozicion të qytetarëve eksperiencën e tyre kaq të gjatë politike, ta. Sepse janë politikanë cilët kanë shumë vite në politikë dhe njohin mirë dhe historinë dhe çfarë ka ndodhur edhe vitet e shkuara, edhe atëherë kur opozita ka tentuar të mos marrë pjesë në zgjedhje. Kështu që unë do të thoja që topi është gjithmonë në fushën tonë. Është gjithmonë këtu, mes politikës tonë, mes përfaqësuesve tanë, dhe një vend që kërkon të negociojë në Bashkimin Evropian duhet patjetër të ketë autorsinë e zgjidhjes krizave, e reformave që ndërmer vendi, dhe patjetër të i hapë dritën jeshile qytetarëve shqiptar për një proces integrimi ashtu siç ata e kanë ëndërruar gjithmonë që në 91-shin. Megjithatë, a mundi pyes nga këto kontakte, a është unifikuar Bashkimi Evropian apo ka dhe aty disa që mbështesin Ramën dhe disa që mbështesin Bashën? Në qëndrimet... Kjo nuk përbën në një rëndësi të veçantë. Partnerët tanë janë gjithmonë të mirëpritur, të japin mendimet e tyre, po. Janë partner strategjik, po. Për ne, dhe pa tjetër që të gjitha këshillat e tyre, jo vetëm që janë të mirëpritura, por dhe duen vlerësuar, dhe duen parë me kujdes, sepse ata kanë një eksperiencë tjerëzakonshme, si në vendet e tyre, por unë do të thoja edhe me pjesën e Ballkanit Perëndimor, ku dhe vëmendja ka qenë edhe në rritje gjatë viteve të fundit. Kështu që në këtë mënyrë ne i mirëpresim, por e theksoj edhe një herë, janë politikanët shqiptarë, ata që janë dhe përgjegjës të krizave, apo edhe të zgjidhjes krizave. Ju besoj e dini që nesër ka një protestë të opozitës, pra pavarësisht i presionin ndërkombëtar nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, opozita nuk tërhiqet. Këtë lloj këmbgulje të Partisë Demokratike, si e konsideroni, zonja Gjosha? Është një, se ne e dim që, madje edhe ju e dini më mirë, që Shqipëria është një vend shumë i vogël në raport me BE-n dhe në raport me SBA-n, por kjo kokëforcie e politikanëve tanë, çfarë do të thotë për vendin? Unë protestat e shoh gjithmonë si një vlerë të shtuar për demokracinë, për sa kohë ato janë paqësore. Po. Dhe për sa kohë ato zhvillohen në normalitet të plot, duke i dhënë mundësi të gjithë atyre qytetarëve opozitar për të shprehur zërin e tyre, për të shprehur problematikat që ata kanë në mënyrë që dhe majoranca në një farë mënyre të dëgjojë dhe të bëhet më ndërgjegjshme dhe më e përgjegjshme për problemet që preken, nga cilat preken qytetarët çdo ditë. Nga ana tjetër, keqardhja ime është vetëm për bojkotin e institucioneve. Sepse mendoj që në fakt nuk e kisha menduar kur që në 2017 ne do të vazhdonim sërish me një kulturë politike ku institucionet bojkotohen. E gjithë lufta politike, nëse do ta themi kështu në thonjza, duhet të zhvillohet në institucionet kryesore në vend dhe sidomos në kuvendin e Shqipërisë, ku vërtet tashmë ka përfunduar mandatin e saj, por muajt e kaluar duhet ishin shfrytzuar që të ngriheshin të gjitha këto probleme aty ku është dhe vendi i dialogut politik. Kjo është e vetmja keqardhje. Për sa i përket protestave, ato janë vinë fare natyrshëm në një vend demokratik dhe për mendimin tim duhet të respektohen për sa kohë ato janë paqësore. Ju keni nesër merak se mund të ndodhë diçka? Apo garancia e liderëve të opozitës? Unë në asnjë moment nuk do doja të ngrija hipoteza to. Se çfarë do të ndodhi. Thirrja ime është vetëm që qytetarët të tregojnë maturi dhe protestat të zhvillohet në normalitetin më të mirë të mundshëm që mund të kemi. Nga letra e Han, keni kuptuar zonja Gjosha që Bashkimi Evropian e ka mbyllur kapitullin me Shqipërinë në raport me negocimin, them, apo mund të riaktivizohen sërish elementet veçantë?
Absolutisht, jo. Është të vërtet që ne kemi një blokim të procesit integrimit për momentin, sepse edhe pas rekomandimit pozitiv që Shqipëria mori në nëntorin e vitit të shkuar, rekomandimi vinte me një kusht, cili ishte reforma në drejtësi dhe kryesisht ligji i vettingut apo fillimi i implementimit të ligjit vettingut dhe rezultatet e para. Dhe në momentin që ne do të tregonim që kishim një vullnet, pra për të çuar përpara këtë ligj dhe reformën në drejtësi në tërësi, ne do të na jepim mundësia e një raporti të ndërmjetëm, sepse mos harrojmë që 2017-a ishte një vit i cili Komisioni Evropian kishte vendosur të mos raportonte mbi vendet aspirante. Shqipëri sërish ju dha një shans që këtë vit ne të kishim një raport të ndërmjetëm. Këtu është pikpyetja më e madhe sot, sepse përveç këti kushti, unë gjithmonë kam theksuar se zjedhjet në një vënd, dhe është më tepër në Shqipëri, janë një kriter i pa tjetërsushëm. Ato monitorohen nga ndërkombëtarët dhe Komisioni Evropian ka dhe organizmin e vetë, që është pikërisht OSBE Odiri, të cilët monitorojnë dhe raportojnë pranë komisionit, por dhe vendeve anëtare për gjithë procesin zgjedhor që do të ketë Shqipëria. Kështu që në këtë këndvështrim jemi akoma para një pikpyetje se si do të zhvillohen zgjedhjet me apo pa opozitën, a do të kemi një klim të mirë zgjedhore, pra deri në ditën e zgjedhjeve, dialogu që do të zhvillohet, se si do zbatohen të gjitha standardet e zgjedhjeve, pra standardet ndërkombëtare të kërkuara për Shqipërinë, dhe mos harrojmë që ende kemi mbi tryezat tona shumë rekomandime të dhëna nga OSBE Odiri, që nga zgjedhjet e vitit 2015, të cilat patjetër ne duhet t'i japim zgjidhje. Po, ju pyes pak për procesin zyrtar të negociatave, zonja Gjosha, kur ishte parashikuar të mbaj ky raport i ndërmjetëm dhe duke padur parasysh se me shumë gjasa edhe me parlamentin e ri do tjetë pak e vështirë të kalohet me njëherë vettingu kushdo që të përfaqësohet në parlament, ne a rrezikojmë që mos ta kemi këtë raport të ndërmjetëm këtë vit? Unë mendoj se nëse vettingu do të votohet, po, Mos harrojmë që vettingu është një proces që do të zgjas nga 3 deri në 5 vite. Datave që muaji nëntor do të mund të ishte sërish një muaj i cili do t'i ofronte Shqipërisë një raport të dytë për t'i dhënë edhe një herë mundësinë për çeljen e negociatave në dhjetor, pra me mbledhjen e Këshillit që zakonisht janë mbledhje që zhvillohen muajin dhjetor. Si janë sinjalet nga Bruxelli me këtë situatë që ne kemi sot? Kjo nuk është çështje sinjalesh, është çështje e vullnetit ton politik për të çuar përpara këtë reformë madhore, të cilën tashmë e kemi ndërmarr, ajo është në letër. Është çështje implementimi. Mos harrojmë që vettingu, siç e thash dhe më parë, do të kërkoj deri në 5 vite, pra do të zgjas në një do të shtrihet në një periudhë kohore nuk pret të gjithë zbatimin e vetë. Absolutisht do të mjaftohej me ngritjen e komisionit dhe fillimin e punës së këtij komisioni, pra të ndërmarr hapat e para. Kjo do të ishte sinjali më i mirë që ne do t'i japnim Komisionit Evropian, por edhe vendeve anëtare, duke theksuar këtu që ka dhe disa vende që janë skeptike, kështu që ato do donin të shikonin fakt disa rezultate konkrete. Dhe mos harrojmë vazhdimësinë e punës për 5 prioritetet, ku shumë për këtyre prioriteteve janë të lidhura ngushtë me reformën drejtësi, sepse ato kanë të bëjnë me çështje të korrupsionit, të krimit organizuar, të drejtave të njerëzit, reforma në administratën publike, e cila për hir të së vërtetës është një nga reformat e ndërmarra që ka ecur me ritme të kënaqshme dhe kjo është e theksuar edhe në të gjitha raportet e Komisionit Evropian. Kush janë këto vende skeptike apo vende tradicionale? Vende tradicionale që gjithmonë kanë pasur kërkesa të drejtë për drejta kundrejt Shqipërisë, por dhe kundrejt gjithë vendeve aspirante, është të respektueshme edhe mendimi tyre, mos harrojmë që edhe vetë forma e bashkimit Europian ka qënë gjithë në ndryshime sipër, dhe sidomos edhe pas Brexit, dhe kjo do të thotë që vetë bashkimit Europian do të duhet njëherë në fakt të reformoj vetë vetën, të mbaj fort 27 vëndet cilat sot janë antare, dhe më pas të mendoj edhe për procesin e zgjerimit. Dhe fatkesish, procesi zgjerimit ka kaluar paksa në vënd të dytë, por kjo nuk do të thotë
që nuk është aty dhe që oferta për gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor qëndron aty dhe vazhdon të jetë e hapur, gjithnjë dhe në varësi të procesit të reformave që gjithë secili nga vendet aspirante do të ndërmarrë. Me që prekët këtë temë është një deklaratë e Mogherinit e cila shprehet se me daljen e Brexit do duhet që bëhet të mbush këtë vakum dhe duke i referuar pikërisht një integrim më të shpejtë të gjithë Ballkanit Perëndimor. Çfarë ishte kjo deklaratë zonja Gjosha, apo është një ngurajim i zakonshëm që zyrtarët e BE-s i bëjnë Ballkanit Perëndimor? Ka diçka të re që mund të parafrojë procesin? Si ngurajim. Po. Por mos harrojmë që Ballkani Perëndimor ofron në fakt më shumë siguri. Po. Për vetë vendet anëtare dhe për vetë Bashkimin Evropian. Dhe në këtë këndvështrim të gjitha këto vende kanë një rëndësi të veçantë për sigurinë e plot europiane, për ndarjen e informacioneve këtu me radhë, sepse ne dimë që Europa sot goditet nga shumë fenomene, siç janë edhe emigracioni, terrorizmi e këtu me radhë. Kështu që Ballkani mendoj që përbën një pjesë thelbësore për vetë Bashkimin Evropian dhe mos harojmë që edhe gjeografikisht Ballkani është pjesë e Europës. Vetëm gjeografikisht me sa duket, deri tani paktën. Megjithatë, do të t'i ktheheshim edhe njëherë agjendës së integrimit. Në nëntor ju thatë që është shansi që ne ta kemi këtë raport të dytë. Vjen të jetë kjo agjendë nëse zgjedhjet me apo pa opozitën shkojnë dhe njihen nga Bashkimi Evropian? Unë mendoj që po. Mendoj që Shqipërisë do të mund t'i jepet mundësia për një raport të ndërmjetëm, për të treguar se reforma në drejtësi ka vazhduar, se vettingu tashmë ka filluar implementimin dhe patjetër që ne do të shohim edhe disa nga rezultatet në cilën qeveria ka kryer edhe në kuadër të 5 prioriteteve, sepse nuk është se janë vetëm. Sigurisht, po e vënë në rrezik mos pjesëmarrja e PD-s këtë raport pra këtë agjendë në këndvështrimin tuaj. Ne do të shohim raportin që do të prodhohet nga OSBE Odiri, i cili është mekanizmi i parë certifikues i zgjedhjeve në Shqipëri. Do të shikojmë këtë raport. Unë thashë edhe më parë që frika ime më e madhe është legitimiteti i institucioneve në rast të zgjedhjeve pa opozitën. Më lejohet ta them këtë edhe si ministre e integrimit, sepse unë jam e detyruar të bëj një analizë të plotë të gjithë kërkesave që vijnë nga Bashkimi Evropian, të kritereve kyçe të cilat Shqipëria duhet të plotësojë dhe mbi të gjitha ky është një proces demokratik. Po. Që duhet të ndodhë në një vend, por gjithmonë vendi duhet të ketë alternativa. Dhe alternativa në Shqipëri ka qenë gjithmonë e majta, e djatha. Do të flasim për fushatën, po do doja që të tani një. Jo, kjo nuk është pjesë e fushatës, janë alternativat që vendi ynë ka ofruar si opozitë dhe si majorancë. Po. Dhe në këtë këndvështrim është pak e vështirë të mendosh që Shqipëria do të ketë zgjedhje pa opozitë. Besoj se askush nuk e uron, por duke mbetur tek faktet, sepse kam përshtypjen javën tjetër zgjidhet gjithçka, edhe me një vendimarrje të kolegjit zgjedhor, por ju po thoni zonja Gjosha që Bashkimi Evropian do të bëjë një raport edhe për zgjedhjet dhe ai raport do të jetë deciziv për procesin e integrimit nëntor apo jo. Pavarësisht merr pjesë apo jo Partia Demokratike. Është do të jetë një kërkesë e veçantë, besoj edhe nga vendet anëtare për të parë mënyrën se si janë realizuar zgjedhjet në Shqipëri. Dhe mos harrojmë që edhe zhurma e madhe që është bërë gjatë gjithë kësaj kohe për procesin zgjedhor, për bojkotin e opozitës, normalisht ka rritur paksa edhe interesin e vendeve anëtare për të parë se ç'do të ndodhë dhe se sa të zotë në fakt janë politikanët shqiptarë për të dalë nga kjo krizë dhe për të dhënë shqiptarëve zgjedhje të drejta, të lira, të ndershme dhe me standarde ndryshme. Kur thoni është rritur interesit, kush vende ka rritur më tepër interesin? Nëse ka ndonjë vend veçantë, Gjermania për shembull? Të gjitha vendet. Të gjitha vendet kanë treguar një kujdes të veçantë ndaj Shqipërisë, jo vetëm për procesin zgjedhor, por edhe për procesin e reformave. Ne gjithmonë kemi pasur partneritete kyçe, të cilat i kanë qëndruar pranë Shqipërisë dhe kanë mbështetur atë në gjithë rrugtimin e saj të procesit integrimit, por edhe të reformave kryesore që kanë ndërmarrë vendi. Kjo zhurmë e PD-s ose opozitës në një farë mënyrë ju ka favorizuar si qeveri zonja Gjosha, sepse më tepër po merrni me zgjedhjet dhe me vettingun, po reformat e tjera i keni plotësuar, kushtet e tjera, 5 prioritetet në këndvështrimin tuaj? Unë nuk besoj se bojkoti i opozitës apo e gjithë
çështja që është ngritur gjatë kësaj kohe nga opozita ka favorizuar qeverinë. Nuk besoj se... Politikisht them, ose? Nuk po thënë në të mirë në vëndit, ose? Jo, unë nuk mendoj se këtu ka fituas. Për kundrazi. Humbja më e madhe i ka shkuar qytetarëve shqiptarë. Të cilët sot, më shumë se kur, janë të lodhur nga konflikti politik, janë të lodhur nga fakti që dëgjojnë vetëm njërën palë apo tjetërën, mënyrën se si palët dialogojnë me njëra tjetërën, që në fakt nuk quhet as dialog dhe është për të ardhur keq, dhe në një farë mënyre janë harruar çështjet kryesore për cilat ne duhet vihemi në dispozicion për t'i shërbyer qytetarëve tanë, se që janë çështjet e punësimit, të arsimit, të shëndetësisë e kështu me radhë, çështje të cilat ata i shqetësojnë çdo ditë. Puna ka vazhduar dhe administrata shqiptare e ka vazhduar punën normalisht, por mesazhi për publikun nuk ka qenë aty. Po. Mesazhi për publikun për t'i dhënë publikut shqiptar një normalitet. Po. Gjatë ditës së vet nuk ka qenë aty. Dhe fatkeqësisht kjo ky ngërç politik ka ndërmarrë pjesën më të madhe dhe energjitë më të mëdha të politikës shqiptare, kur e gjithë kjo energji duhet ishte vënë në dispozicion të zgjidhjes së problemeve të tjera që kanë qytetarët në të përditshmen e tyre. Okej, duke shpresuar që në nëntor ne ta fitojmë këtë raport që do ta hapte rrugën e negociatave menjëherë zonja Gjosha në dhjetor, apo do ishte vendimarrë e çdo shteti pastaj? Se mua sigurisht më intereson më shumë integrimi se sa kjo lufta politike. Mua do më duhet të respektoj kartonat të cilat do duhet të ngrihen nga çdo shtet antar. Kështu që ne do duhet presim. Shpresojmë që ndonjë shtet të mos krijojë situata të pakëndshme, se bolli kemi vetë. Megjithatë, kthehemi pak tek LSI-a dhe tek fushata juaj. Ndonjë Gjosha, jeni tashmë komandante, le të themi, e LSI-s në Tiranë. Si po ecën fushata juaj? Unë nuk jam komandante, unë jam shumë ndërruar. E para, komandante a gjuhet, drejtues i atë. Jam ndërruar që bashkë me mua është një ekip i jashtëzakonshëm, Lëvizja Socialiste për Integrim, shumë të rinë dhe të reja, si asë një herë tjetër, dhe unë realisht e shoh diçka që është për të vlerësuar, sepse ndodhë për herë të parë në fakt që një nga listat kryesore, ajo e krye qytetit, nga një parti politike, vjen me një përfaqësi të jashtëzakonshme të një grupi të mirë arsimuar, të rinjsh dhe të rejash, që i ofrohen tashmë politikës qytetare. Keni marrë dhe gjohë për këtë, e dini, jeni në DNI, besoj? Pa tjetër që jam në DNI, do të paguar në ju të treja, apo partia? Dhe madje, unë edhe jam shprehur për këtë çështje, dhe unë nuk mendoj, pambarësisht në respekt të ligjit, në respekt të ligjit, unë nuk mendoj se në kuadër të një diskriminimi pozitiv, një parti politike duhet të dënohet me një gjop të tillë vetëm për faktin se ka 3 gra dhe vajza në kryet listës. Ma dje unë po tisha, do të merja dhe riskun për të thënë që pa tjetër që është ligji, po kjo është diçka për të përshëndetër. Shqipëria ka vuajtur shumë nga një politikë mashkullore gjatë shumë viteve, gjatë 27 viteve demokraci, dhe mendoj se ka ardhur momenti që gratë të kenë zërin e tyre në politikë dhe mendoj që do të bënin më mirë se kushdo tjetër, sepse edhe vetë vitet e fundit kanë treguar që gratë në fakt janë shumë të përgjegjshme, janë të afta për qenë pjesë e politikës, janë dhe më sociale. Vendi ka nevojë. Në këtë kuadër është përmirësuar cilësisht qeverisja, meqense janë shtuar dhe dy ministre të tjera? Unë e respektoj shumë, sepse mendoj që gratë vërtet nuk janë shumë vizualisht të dukshme, ato janë shumë të përgjegjshme. Dhe gjithmonë kam thënë që puna në fakt kryhet në zyrë. Me njerëzit të cilin ne drejtojmë, me gjithë ekipin drejtues të ministrive tona, sepse shpesh herë ne kemi parë që gjithçka ndodhe dhe në këtë shohun mediatik, kush është më i dukshëm, kush del më shumë në media, por nuk është ashtu. Puna më e madhe ndodhe brenda mureve të ministrive. Jam dakord me ju, zonja ministre, që puna duhet bërë në zyrë, po ne kemi kryeministrin që s'para i bën punët në zyrë. Keni ndonjë vërejtje për mënyrën se si operon kryeministri? Ajo është zgjedhja e kryeministrit është.
Për ta mbyllur punën e gjobës, e keni paguar gjobën apo ende? Unë jam kundër pagesës së kësaj gjobe, pavarësisht. Po jeni kundër, jeni në shkelet ligjit atë? Jam kundër sepse realisht duhet vlerësuar fakti që ajo listë kryesohet nga tre vajza dhe gra që janë vlerë. Në fakt, jo vetëm për Lëvizjen Socialiste për Integrim, por edhe për vetë politikën. Si po arrini të bindni qytetarët në kryeqytet, zonë Gjoshe, çfarë fushate bëni ju kësaj radhe? Duke qenë se opozita mungon, keni qenë në qeverisje me Partinë Socialiste, nga njëra anë do të ishte edhe pak le të themi e vështirë të sulmoje aleatin tënd për shkak të bashkëqeverisjes. Çfarë fushate po bëni? Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka bërë asnjëherë fushat duke sulmuar asnjërin nga partitë politike. Jo, është brenda lojës politike, nuk ka ndonjë gjë të keqe. Nuk kemi sulmuar asnjëherë. Ne kemi dhënë alternativën tonë, duke ofruar atë si nëpërmjet leadershipit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ashtu edhe nëpërmjet programit që ka Lëvizja Socialiste për Integrim, jemi munduar të prekim të gjitha problemet që jetojnë sot, me cilat jetojnë sot qytetarët, çështjet e punësimit, çështja e arsimit, që është shumë kryesore, arsimi profesional, gjithashtu, alternativa që ofron tregu i punës, dhe mënyrat se si mund të zhvillohet ekonomia shqiptare, në dy shtyllat kryesore se që janë turizmi dhe bujësia, dhe një nga shtyllat kryesore të programit tonë janë pikërisht rinia, dhe nuk besoj se ka edhe ndonjë qytetar që tashmë nuk e di, që pjesa jonë kryesore dhe zemra Lëvizjes Socialiste për Integrim mbahet pikërisht të rinia, ato të rinjtë të reja që kanë rritur dhe frymën e kësaj partie. Më lejo t'ua bëj pyetje, sepse punësimin, arsimin edhe rinin, po ta shikoni zotin Rama, e keni përdit me ata që votojnë për herë të parë, duket sikur i keni të ngjashme. Pse duhet ju votojnë ju elektorati i majtë, supozojmë, dhe jo Partinë Socialiste? Ku keni, duket si keni njëtë njëtë fushat? Gjithë se cili ka alternativën e vetë. Pa tjetër, ju nuk mund të prisni që asin nga partit politike të mos i preki këto qështje. Se këto janë plag të shoqërisë shqiptare. Kështu që të gjithë do të prekin këto qështje. Fakti që ne, si shtyllë kryesore, kemi rinin, punësimin e rinis, të ardhmen e rinis, mirë arsimimin e rinis, do të thotë që realisht kjo është një shtyllë jo vetëm e vërtet dhe shumë e sinqertë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, por dhe një program i punuar nga vetë ata. Dhe janë vetë rinia në LSI që e kanë prezentuar fakt programin edhe tek elektorati dhe tek ai target group që janë të rinjtë dhe të reja të një moshe 24 deri në 35 vjeç, që janë dhe target grupi që voton më shumë nga gjithë pjesa tjetër Lëvizjen Socialiste për Integrim. Për të votuar LSI-n, besoj që sot është shumë e qartë, pse është një forcë politike e cila për stabilitetin e vendit ka bërë çdo gjë, sepse mos harrojmë dhe momentin politik në cilën ndodhet vendi, është një forcë politike që ka dhuruar dialog, që nuk ka nguruar të jap edhe kariket e gjithë së cilit për nesh, ministrave, kryetarit kuvendit, në kuadër të zgjidhjes së krizës. Në fakt, ju ofruat, po morët një kariket tjetër më të rëndësishme. Se ofruat ministrat dhe kryetarin e kuvendit, ndërko në kombin të kësaj, ju dhanë një post më të rëndësishme. Ka qënë vendimi më i mirë që LSI-ja ka marë për të vendosur kryetarin historik, të saj në krye të shtetit. Ishte një vendimi juaj apo i Partisë Socialiste? Mendoj që Ilir Meta e ka merituar atë pozicion, pavarësisht se jo shumë i mirë menduar, sepse ka qënë i minutave të fundit, të thënë të vërtetën, as kush nuk përse ka qënë në djeni. Në hotel Tirana, ku ishi dhe i pranishme, u diskutua këtë qështje dhe zonja Gjosha? Absolutisht, e vetëm një qështje që ne kemi diskutuar, është ajo që kemi bërë dhe publike në media, që ne do të bënim gjithë shka që presidentit ishte konsensual. Dhe në fakt, edhe tre raundet e para të cilat u dojgjën, nga kuvendi i Shqipërisë, për presidentin ishte për të dhënë një shans opozitës për të ardhur bashkë me ne në një tryezë dhe për të vendosur për një president që të kishe mundësi të zgjidhim së bashku. Kthehemi edhe njëherë tek çështja e ju. Në fakt keni një deklaratë famshme para disa javësh, mos gaboj, një urim që bëhet nga një zonë e mos gaboj Pogradecit ishte në Pogradec dhe ku thatë që duam që kryeministi të jetë Ilir Meta, ju bë president
cili është... Besoj kjo të regon mjaftë mirë që ne nuk kemi pasur asnjë lloj hamëndësimi që... për të qenë Ilir Meta president. Nuk e thash se posti i kryeministit është në këtë vend shumë më i rëndësishëm se i presidentit. Unë nuk mendoj kështu, unë mendoj që vetëm po e ktheu Ilir Meta tani. Individi, individi ai që jep dinjitetin institucionit. Gjë që nuk e ka bërë presidenti aktual? Absolutisht që unë kam shumë respekt për presidentin Rishani dhe për të gjithë presidentët cilët ka pasur Shqipëria. Unë thjesht mendoj që realisht Ilir Meta është një figurë me një eksperiencë politike të jashtëzakonshme, që gjithmonë është munduar të ofrojë dialog, ka qenë shumë konstruktiv, gjithmonë ka tentuar që të ofrojë palët, dhe në këtë mënyrë mendoj që dhe posti i presidentit do t'i shkojë më së miri dhe ai do mundohet të bëjë më të mirën në këtë vend të vogël ku ne jetojmë. Në fakt ai dje tha unë e jap edhe këtë post tha për punë në rast se funksionohet të zgjidhë. Kjo besoj e tregon dhe qarpo, është fjali përmbyllëse e gjithë asaj çka thashë. Me Ilir Metën ndodh që sa herë ofron postën merr një post më të rëndësishëm më pas. Jo, nuk mendoj kështu. Nuk mendoj. E ka mbyllur pak në për këtë 5 vjeçar. Nuk mendoj kështu. Deklarata e tij është një zgjedhje e tij dhe mua m'vjen mirë pa. Që për t'i ardhur në ndihmë krizës politike në cilën ndodhet, ai është i gatshëm të bëjë gjithçka dhe pse jo vetë. Okej. Okay. Ti kthehemi qëllimit të fushatës suaj. Çfarë synoni zonja Gjosha si Lëvizje Socialiste për Integrim, objektivi juaj për Tiranën, meqense ju drejtoni garën në Tiranë, por edhe në rang kombëtar. Cili është objektivi? Objektivi kur ti je pjesë e fushatës, po? Objektivi jot është gjithmonë të dalësh forcë parë. Po. Dhe besoj që kjo është pak e vështirë ta besojmë, ëh, se pavarësisht ju bëni fushatën tuaj, po. Ky është një objektiv dhe piknisje për secilën nga partitë politike. Po? Më pas është puna që ne bëjmë jo vetëm me elektoratin ton, por me të gjithë komunitetin, të cilin ne e takojmë, dhe sidomos këtu në kryeqytet, në po? Tiranë. Ne nuk është se vendosim target, do marrim kaq deputet, ajo është çështje numrash. E rëndësishme është që qytetarët kuptojnë platformën e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ta mbështesin atë, dhe në fund fare ta tregojnë këtë mbështetje me votë. Sepse është vota e tij e cila do të përkthehet më pas edhe në numra përfaqësuesish në kuvendin e Shqipërisë. Në fakt në këtë situatë ku PD ende nuk e ka të qartë, është një rezervuar i madh votash nga djatha me të cilat ju mund përfitoni politikisht, po them. Ka sinjale që votues të PD-s mund i bashkohen LSI-s? Ose po kërkoni dhe votën e tyre? Ne kur drejtohemi, i drejtohemi të gjithë qytetarëve. Po. Nuk është çështje se unë shkoj dhe targetoj Partinë Demokratike apo çdo parti tjetër. Ne flasim me qytetarët dhe qytetarët për ne janë të gjithë njësoj. Dhe nëse qytetarët mendojnë se Lëvizja Socialiste për Integrim është një alternativë për cilën ka një rëndësi të veçantë në vend, në Shqipërinë tonë, atëherë pse jo, vota e kujtdo është e mirëpritur. Por në asnjë moment... Pra ju po i drejtoni publiku si majta, si djatha, gjithë spektrit, për të marrë mbështetje. Po kjo është politika, besoj, dhe pa tjetër që alternativa që ne ofrojmë, ne nuk e ofrojmë vetëm për ata që votojnë Lëvizjen Socialiste për Integrim. Kjo është një alternativë që nesër, pse jo, mund të kthehet në një alternativë qeverisë për vendin. Me qartë. Megjithatë, dalje forcë e parë ka dhe riskun që mund mos dalësh forcë e parë. Dhe ngjosh edhe pyetja, dilema e madhe e LSI-s është çfarë do bëj nëse del forcë e dytë ku s'ka më opozitë, të gjitha partitë mund të jenë në qeverisje dhe do të varet shumë nga konfigurimi i votave, po apo e mendon LSI edhe një pozicion në opozitë? Kjo nuk është një çështje të cilën ne kemi filluar diskutime. Unë mendoj që vendi ka çështje më themelore për të diskutuar në këto momente dhe është zgjidhja e ngërçit politik në cilën ndodhemi. Ne kemi një opozitë që është zyrtare. Po. Dhe njihet nga gjithë shqiptarët dhe ne duhet ta respektojmë atë. Dhe unë mendoj që për sa kohë të gjithë ne kemi mundësinë të japim sa më shumë për të ofruar një dialog të mundshëm për zgjidhjen e kësaj krize, ne duhet ta bëjmë këtë. Dhe gjithë energjitë tona besoj që duhen përqendruar në këto momente për të bërë të mundur që Shqipëria të shkojë në zgjedhje me alternativën edhe të opozitës e cila është sot. Në fakt, për qenë më konkret, Rama e ka ulur pak pjatën e negociatave, nuk është më tek paketa me Kalister, por ka një paketë të tjerë.
Ju si LSI, jeni dakord me këtë ulje të ofertës që Rama i ka bërë opozitës? Apo ende me... Ne si LSI kemi bërë gjithçka për zgjidhjen e kësaj krize. Po. Dhe ofertat tona vazhdojnë të qëndrojnë në tryezën e një dialogu të mundshëm mes Partisë Socialiste dhe opozitës, dhe jemi të gatshëm që atë çka kemi ofruar, mandatet tona sërish t'i lëm aty nëse kjo realisht do të shërbente për zgjidhjen e kësaj krize. Kjo është ajo çka ne mund të ofrojmë. Pjesa tjetër i takon palëve të vendosin për diskutimet më tej. Zoti Meta madje dje tha që nuk do ishte hata e madhe shtyrja e zgjedhjeve. Është një opsion i LSI-s shtyrja e zgjedhjeve? Ne edhe në ofertën e ardhur nga McAllister, pra në paketën e tij, pranuam që zgjedhjet të shtyheshin pa asnjë lloj problemi. Për ne problemi më i madh është tejkalimi i afatit të 9 shtatorit, kur është data e fundit e legjitimitetit, le të themi, të kuvendit të Shqipërisë. Mbas kësaj date, Shqipëria realisht do të hyjë në një krizë shumë të thellë. Pra nëse do të bëjmë zgjedhje pas datës 9 shtator, do të kemi një krizë absolute në vend, ku nuk do të funksiononte asnjë institucion, nuk kishte më asnjë qeveri legjitime, asnjë kuvend legjitim, dhe kjo do të cilte një krizë shumë të thellë, shumë herë më të thellë nga kjo që është sot. Ndaj është e rëndësishme që brenda muajit korrik, nëse do të ishte e mundur, sepse tashmë të jemi edhe të sinqert, muaj gusht ka qenë gjithmonë një muaj ku edhe qytetarët nuk e kanë mendjen për të ndjekur më politikën apo edhe për të ardhur për të nuk janë të patjetër, është një muaj që edhe nga Zoti i është dedikuar disa pushimeve, kështu që mendoj që muaj korrik, po, pse jo, do të ishte i pranueshëm nëse do të kishte një vullnet nga palët për të shtyrë. Për të shuar një kuriozitet, zonja Gjusha, paketa me McAllister ka patur një le të themi dyshim nga opozita, nga Basha vet, i cili shprehur që ka qenë një paketë e ofruar nga Rama nëpërmjet europianëve. Në informacionet që ju keni, ka qenë një paketë e mirëfillte e negociatorëve europian apo ka patur? Ajo ka qenë një paketë e mirëfillte e negociatorëve europian. Ka pasur një letër të kuvendit Shqipërisë, pra nga kryetari i kuvendit zoti Ilir Meta, drejtuar zotit Doll dhe zotit McAllister pas takimit që ne patëm në Hotel Tirana. Po. Dhe ju drejtua atyre me shumë sinqeritet për të kërkuar që ato të vinin në Shqipëri dhe të kishin mundësi të ofronin një zgjidhje për palët. Ajo paketë ka qenë ekskluzivisht e ardhur nga vetë Bashkimi Evropian, nga përfaqësuesit e Partive Popullore Europiane aq më tepër, sepse ne zgjodhëm që të kishin përfaqësues të këtyre partive, të Partive Popullore, duke qenë se edhe Partia Demokratike ishte pjesë e kësaj familje të madhe. E keni një mendim pse PD-ja refuzoi apo jeni pa qartë dhe ju si shumë qytetar? Ka një arsye që pse PD-ja e refuzoi këtë ofertë? Këtë nuk di të them, unë di të them vetëm që ajo ka qenë një nga paketat më të shkëlqyera që i është ofruar ndonjëherë opozitës. Do të ngjosh një moment i art. Jemi në drejt fundit, do doja t'ju pyesje pak për këtë koalicion PSLSI. Si ka qenë në këto 4 vite? Ka funksionuar? Për të bërë një bilanc, Rama del në fushat, flet me superlativa për punësim, por ka gara tjetër shumë pak kënaqësi tek qytetarët. Ju si pjesë e kabinetit, si e vlerësoni punën e kësaj qeverie? Unë mendoj që kjo ka qenë një koalicion që i ka shërbyer disa reformave madhore në vend. Si që ka qenë pikërisht reforma administrative territoriale, e ndërmarë dhe vite më parë, në Mosgaboj, reforma në drejtësi, pra kanë qenë realisht reforma të cilat i kanë shërbyer vendit. Më së miri, sidomos reforma në drejtësi ka qenë diçka e kërkuar dhe nga vetë Bashkimi Evropian ka qenë një kriter kyç, në mënyrë që ne të siguronim një vazhdimësi të procesit integrimit të vendit. Mos harrojmë që gjatë këtyre 4 viteve ne kemi marrë statusin e vendit kandidat, duke treguar një përgjegjshmëri gjatë vitit të parë që ka qenë dhe një nga vitet më të vështira të tranzicionit, le të themi, të pushteteve, një përgjegjshmëri maksimale
në të gjitha prioritetet kyçe të cilat duhet të plotësonte Shqipëria dhe më pas në qershorin e morëm statusin e vendit kandidat. Në nëntorin e vitit kaluar ne patëm një rekomandim pozitiv për çelën e negociatave dhe sërish kjo ofertë qëndron e hapur për çeljen përfundimtare të negociatave dhe aprovimin nga Këshilli, por gjithmonë në varësi të vetingut, të procesit të vetingut, në kuadër më të gjerë dhe të pesë prioriteteve, por dhe zgjedhjeve. Po bëra këtë pyetje se a duhet të vazhdoj koalicioni për SLSI në të ardhmen? Kjo është diçka që duhet diskutuar po? Në një tryezë përbashkët për të parë se ku ka çeluar dhe ku kanë qenë pikat e saj më të forta dhe për të vendosur më pas vazhdimsinë të koalicionit. Në fakt, kjo, le të themi, bojkoti i PD-s e ka ndihmuar pak situatën edhe tuajën, sepse përpara se të vendosej kjo ose përpara se të shkonin tek data e regjistrimit, ishte dilema e madhe, do të shkojnë apo jo pas SLSI, nuk mungonin kunjat nga njëra dhe tjetra pal. Duket që dy partitë janë në qetësi në këto momente, ka në fushat, vini re që ka për shembull sulme ndaj jush nga PS apo ju sulme ndaj PS-s. Kjo do të thotë që ngërçi në fakt nuk ka qenë se si do të shkonim në zgjedhje. Pra duket që sepse deri në ato, momente gjithmonë pyetjet që vinin nga gazetarët ishin po si do të shkonë në zgjedhje, do të jeni në koalicion apo do të jeni vetëm, sepse të gjithë mendonin se ky ishte dhe thelbi i krizës në vend. Po. Unë besoj që nuk ka qenë. Apo jo, dhe prandaj dhe përgjigjja jonë ka qenë shumë e sinqertë për ju, që nuk ka qenë momenti për diskutuar çështjen e koalicioneve dhe s'ka qenë ai thelbi i gjithë punës që duhet bënin politikanët për të dhënë një zgjidhje ngërçit politik në vend. Po në fushat ka tension mes jush dhe PS-s, se është gjithnjë ajo fraza e famshme që lufta brenda llojit është më e fortë se sa me kundërshtarin. Nuk e qenë se kundërshtar s'keni tani, brenda llojit keni fërkime në fushat, në terren? Ne jemi shumë të paqë në lëvizjen socialiste për integrim. Po edhe jo, dhe do të vazhdojmë të kemi një fushat të tillë. Unë drejtoj Tiranën, Tirana realisht është shumë e paqtë dhe elektorati është shumë pozitiv ndaj ofertës që jep Lëvizja Socialiste për Integrim dhe unë realisht shpresoj që në zgjedhjet parlamentare të ardhshme ne të dalim me një rezultat surprizues. Meqense jeni drejt fundit të një mandati 4 vjeçar, zonja Gjosha, në fakt ju jeni ndër ato pak ministra, kam përshtypjen edhe 2-3 ministra gra tek Partia Socialiste që pothuajse nuk keni përfolur fare as nga opozita, as nga opinioni publik, as për afera, as për situata të tjera, dhe kjo është në fakt edhe par komplimente për figurën tuaj, po a mbetet ambicie për të qenë sërish pjesë e kabinetit nesër? Ma bëj shpesh këtë pyetje. Po. Unë nuk kam kërkuar në asnjë moment jo, a di pse isha pjesë e këtij kabineti. Njerëzit e papërfolur s'para i lënë, prandaj e bëj këtë pyetje. Unë jam ne shumë mirë njohse. Ata që mund t'ju them, që jam shumë mirë njohse. Po. Që më është dhënë mundësia të kontriboj për procesin e integrimit të organ të vendit, për këtë proces që dashurohet nga shqiptarët. Dhe kam qenë e nderuar të shërbej atyre me gjitha mundësitë e mia, me gjithë eksperiencën time, sado të vogël që mund të kem pasur në politikën shqiptare, por procesin e integrimit unë e kam njohur edhe më parë. Jam munduar të bëjmë më të mirën, a mund të kishim bërë më shumë? Patjetër, pse jo, mund të kishim çelur negociatat, por fatkeqësisht kjo nuk është vetëm çështje e një procesi teknik. Po le ta quajmë një rrugë në mes të integrimit. Është edhe një proces politik i tërë. Do doni ta vazhdoni këtë rrugë të integrimit? Unë nuk kam asnjë lloj ambicie, për mua është e rëndësishme që vendi të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Është shumë e rëndësishme, zgjedhje që do të njihen nga të gjitha palët dhe mbi të gjitha duhet njihen nga qytetarët shqiptar. Uroj që vendi të ketë stabilitet. Po. Sepse mos harojmë që të gjithë ne kemi familjet tona këtu. Edhe unë kam një fëmijë të vogël që e rrisë në këtë vënd dhe nuk do doja kur që vëndi të shkonte në një drejtim të gabuar apo të kthehej vite pas në ko, si në procesin e integrimit, ashtu dhe me demokracinë që ne çdo ditë mundohemi ta ndërtojmë me shumë sakrifica. Dhe kjo është gjithçka që unë do të dëshiroja për të ardhmen. Vjen shumë keq që s'keni ambicie, sepse siç thash edhe në fillim, njerëzit e përfolur kanë ambicie në këtë vend, zonja Gjosha, kështu që nuk është mirë të hiqni dorë nga ambicia. Megjithatë, ishte kënaqësi që ju kisha dhe uroj fushat sa më të mbarë.
Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të intervistës me Ministrin e Integrimit Klajda Gjosha, e cila drejton dhe fushatën e LSI-s për Tiranën, deri në intervistën tjetër, e cila do të jetë ditën e martë. Natën e mirë dhe miropafshim.